de picăriști, tot diaspora, tot ce ați zis, ne mai membri, teatri cu ochiule. O să nu fac. Ai avut din modeste, ai istorii mele grandă, să prăher tu par, naturală și tar, își mredu parlamentit par și tar. Kjo foto është shkrepur para parlamentit shqiptar, ditën që Ahmet Zogu u shpall mbreti Shqipërisë. Vera Bushati ndalet me gjatë tek kjo godinë gjatë takimit mbi rihetësimin e qytetit. Perceptimin e saj mbi zgjedhjen për transformim në teatr kukllash gjatë viteve 50, arkitekti arrëfen këtë mesjavë prej bibliotekës së kryeministrisë. Edhe gjatë kohës së komunizmit, edhe sot e kam menduar. Pse ia vënë teatrit të kukllave këtë emër? Ajo mënyra e disprecit që konsiderohesh në kohën e komunizmit se parlamenti i parë shqiptar i konsideronte ata që tregova pak përpara si vrashtetje, mund të ishin thjesht marioneta. Duart të pushtetit, li ka bëjmë dhe ne këtë bëndë për kukla, e ka menduar. Atere, nëse se kisha bindjen, keq, po sot e shikojnë, dhe them që ka një paragonizëm në disë këtëre të gjyre. Objekti ka elemente veçanë, si kupola me funksion dekorativ, që i gjenë edhe në ndërtesa në Austri, jo rastësish pasi ishin austriakët që nisën për të përfunduar nga shqiptarët në vitin 1925. Si shpjegon edhe Bushati, shërbeu deri në 44-ën si selia e këshillit antifashist, mandej si shtëpia e pionerve sovjetik. Ndërsa tani më në proces restaurimi, godina është menduar të kthehet në një qendër multifunksionale. Sot parlamenti nuk e ka më këtë godinë, por mendoj që atje duhet ketë një ojnë monument, ose një pak përkujtimore të rëndësishme, që ta përkujtojnë dhe nëri këtë tërtes të shtetit pashtë. Arkitekti Florian Nepravishta, gjatë fjalës së tij në diskutimin e mbajtur në bashkëpunim me Open House Tirana Festival, vlerësoi punën e bërë veç mas me rehabilitimin e fshatrave turistik. Ai tha se rrjedhimi i trashëgimisë urbane ka një ndikim të drejtpërdrejt në ekonomi e turizëm, duke veçuar transformimin e shesheve. Rrjedhimi i shesheve kryesor. Kanë anët të mira, kanë anët negative, keni dhe një citat Eli Ramos ose një spjegim se çfarë ishte strategjia. Unë në thej, ka të bëjnë, si më thërë, rigjallërimin e këture shesheve, a i që uonë nga njerë dhe sheshe komuniste, po ka rasta si Gjero Kastralis ka bëjnë me komunisme. Të pranishëm ishin edhe ekspertët tjerë, si Klesta Qirici që soli shembuj të sukses shëmë rijetësimi si Kulla Veneciane apo Hamami në Durës, si dhe Ditjon Baboqi që ceku faktin se transformimi hapësirave urbane në Shqipëri nuk ka mundur të ndjek shembullin e vendeve të zhvilluara me projekte të menduara gjatë.